Kryeministri Edi Rama në ditët e fundit të këtij viti shkruan edhe një herë për paketën financiare që do të nisin pas datës 1 janar për disa shtresa të popullsisë ku thekson. Nga paku i andimes, ku ka 8.000 lekë të reja për çdo pensionist, e cila do shpërndahet javët të para të janarit, nuk është mbështetja fundit ekstra për pensionistët për vitin që po troket në derë. Pakoja ka 20.000 lekë të reja në dorë për 6.700 nënat krye familjare me ndim ekonomike. Ashtu si kundër për herë të parë, qeveria shpërndan 20.000 lekë të reja për sanitarët, shoferët, punonjësit e shërbimeve mbështetëse të shtetit dhe tërë punonjësit e tjerë të shtetit me një pagë bruto në 60.000 lekë. Plot 27.249 vetë, ku përfshihen edhe 1.181 zjarfikës, 3.267 infermier, 6.025 mësues dhe edukator, 2.200 ushtar bazë dhe mira në punës të shkallëve të ulta të administratës. Ndjehemi lumtur kur mendoj se me këtë mbështetje ekstra familjet e tyre do ta ndjejnë as pak dimrin me dorën e zgjatur të inflacionit të luftës mbi konsumin e tyre të përditshëm, por pakuja madhe përfshin edhe ata me pagë bruto mbi 600.000 lekë, duke përjashtuar natyrisht nivelet politike të administratës, 11.000 infermier, 5.411 mjek, 30.693 mësues dhe edukator, 15.384 punonjës sigurie, punonjës të policisë burgjeve, si dhe 14.318 nënpunës, do të marrin nga 10.000 lekë të reja, të cilat i shtohen rritjes së pagave të tyre këtë vit duke bërë praktikisht zero efektin e inflacionit të luftës për familjet e tyre. Ndërkohë edhe pse kanë paga më të larta se sa 60.000 lekë bruto, efektivet e forcave të këmbësorisë që morën me mundë dhe me merit edhe certifikatën si forcë ekselente e NATO-s, ata të forcave speciale Delta, Renea, ndërhyrja shpejt, njësia operacionale apo zjarfiksi do të marrin nga pakuja madhe 20.000 lekë të reja, thekson mes të tjerash kryeministri Edi Rama.